Maltozi po vlerësohet si skandal veprimi i dy ushtarëve malazezë në Kosovë. Me provokimin Kosovash-Serbi në veturat e tyre, ata kanë shkelur rënd kushtetutën dhe ligjin e ushtrisë. Një ish admirali ushtrisë malazeze vlerëson se një skandal i tillë nuk duhet të kalonte pa pasoja. Për këtë çështje Malizi ka thirrur seancën e Komisionit për Siguri. Sjellja e dy pjesëtarëve të ushtrisë së Malit të Zi është e papërshtatshme dhe e paligjshme. Për të mos thënë edhe më keq, kështu tha në një prononcim për Probjeda admirali në pension Dragan Samardžić. Duke komentuar vendimin e policisë së Kosovës për arrestimin e dy ushtarëve malazez me 24 nëntor në veturat e të cilëve u gjetën fjalët Kosova është serbi, tha se ky është një lloj skandali pavarësisht nëse ishin me pushime mjekësore apo me pushime të tjera. Kudo dhe kurdo, pjesëtarët e ushtrisë së Malit të Zi janë të detyruar të respektojnë ligjin për ushtrinë, i cili ndër të tjera parashet rregullat e sjelljes. Çdo përhapje urrejtjes kombëtare dhe theksimi i karakteristikave kombëtare është absolutisht i papranueshëm dhe i nënshtrohet dënimet dhe sanksioneve, tha Samardžić. Sipas tij është shqetësues fakti që ka incidente të shpeshta në departamentin e mbrojtjes, gjithsesi që reagimet nga ai organ shtetëror nuk arrin në kohën e duhur, por kjo ndodh vetëm nën presionin e publikut. Kjo është hera e tretë apo e katërt që stafi i ministrisë nuk lajmërohen në kohën e duhur. Në një kohë të shkurtër kemi pasur situata kontestuese me rënimin e një direku në Shitrasëric, pastaj me një mjet fluturues pa pilot. Prandaj nuk ka pasur dhe reagime në kohë, gjë që la hapësirë për pakënaqësi dhe dënime, shtoi Samardžić. Mendimi i ngjashëm është edhe për deputetin e SD-s Nikola Zirojevic, i cili ka paralajmëruar se këtë çështje do ta delegojë si pikë të veçantë të rendit të ditës në seancën e Komisionit për Siguri, e cila është caktuar të mbahet ditën e hënë. Zirojevic theksoi se e kupton që njohja e Kosovës si shtet i pavarur është një çështje që ndan publikun malazez, por gjithashtu shtoi se beson se respektimi i kushtetutës dhe ligjit nuk duhet të vihet kurrë në pikpyetje. Ky është një mesazh shumë i keq nga anëtarët e ushtrisë, sepse në radhë të parë kanë vepruar dhe kanë treguar se nuk e respektojnë vendin nga vijnë dhe organet e tij. Pavarësisht nëse dikujt individualisht i pëlqen apo nuk i pëlqen vendimi për njohjen e shtetit Kosovës, pjesëtarët e ushtrisë asnjëherë nuk janë lejuar të shprehin qëndrime personale, ka thënë Zirojevic për Probjeda. Ai ka vënë në pikpyetje edhe deklaratën e ministrit përkatës Dragan Krapović, i cili, siç thot ai, aktorët e incidentit i ka arsyetuar me faktin se ata kanë qenë në pushim mjekësor në atë moment me vërejtjen se ishin ushtarë të mirë. Këtu lindin shumë pikpyetje, sepse ka shumë pa logjikshmëri. Nëse ata ishin vërtet në pushim mjekësor, kush ua kishte përshkruar atë dhe në çfarë rrethanash, duke qenë se ata ishin penguar të shkonin në punë, por jo të udhtonin. Besoj se ka hapësirë për të mbajtur përgjegjësi, jo vetëm personale e përmendur, por nuk jam optimist se Krapović do të bëj këtë, sepse mendoj se ai në thelbe mbështet qëndrimin e shprehur nga aktorët e incidentit, përfundoi Zirojevic.